Zgjerimi i bulevardit të ri të Tiranës ka nisur më 7 shtator, por ndonë se ka kaluar më shumë se sa një muaj e gjysëm, punimet po ecin me ritme tejet të ngadalta. E me gjitha të, janë romët ata që po bëjnë gjithçka. Si që shikoni, pas meje, janë një skuadrë e tërë familjesh rome që mbijetojnë duke shkatruar magazinat e ish stacionit të trenit. Ndonë se kreu i bashkisë Lulzim Basha e ka konsideruar projektin më ambicioz të kryeqytetit, makineritë e rënda të bashkisë rrallë ndizen për të bërë ndonjë punë, pasi në pjesën më të madhe të kohës qëndrojnë të parkuara, pikërisht në zonën ku ndodhej stacioni i trenit. Po ndonë se punonjësit e bashkisë janë të rrallë, 10 familje rome kanë pushtuar të gjithë territorin, duke bërë pjesën më të madhe të punës së krahut. Ata gërmojnë gjithë ditën, duke shembur magazinat e stacionit të trenit, hekurin e të cilit e shesin për skrap, duke siguruar nga 500 deri në 2000 lekë të reja në ditë nga shitja e tyre. I dalin 6 mjezit, e deri në këtë orar për shemb, 5600. Punimet për bulevardin kanë sjell kosto edhe për ata që zgjidhnin trenin për të udhëtuar drejt Durrësit. Këto dy zonja vetëm sot e kanë mësuar se treni është vendosur nga këtu dhe duhet të presin orën 14:15 minuta për të marrë autobusin falas që ka vënë bashkia e Tiranës për të çuar deri në Vorë, ku edhe është vendosur tani stacioni i trenit. Kemi erdhur për rallin tonë që nga Durrësi për të vizituar, e dinim që tren kishte, sot po e shohim që nga bërë këtu mysibet nga të shkosh. Presim për autobusat, ata thonë më 2 çere, kjo më 3, s'ka autobusat. Tren gjithmonë, gjithmonë me tren. Autobusat në zënë, ja mua më zëbe. Edhe në çikmish tren të është autobusit, tren ishte për fukarajt, ishte i lirët. Punimet për zgjerimin e bulevardit të ri ka nisur me datë 7 shtator 2013 dhe do të zgjasë 24 muaj. Fondi në dispozicion të ndërtimit të terminalit multimodial, që është vetëm faza e pare projektit, është 26 milion euro.